Një sasi e madhe euro u sekuestrua këtë të diel në portin e Durrësit. Sipas burimeve të policisë, dyshohet se në një mjet të importuar nga Europa ishin fshirë më shumë se 1.5 milion euro me prerje të vogla. Eurot u gjetën në një makinë tip Toyota Yaris. Paratë ishin fshirë në brendësitë automjetit dhe deri në portin e Durrësit e kishin shpëtuar kontrolleve të policisë. Burimet bëjnë me dije se makina me euro, destinacioni final i të cilës ende nuk dihet, ishte nisur nga Belgjika me kamion dhe mbërriti në port me anije nga porti i Ankonës. Në Durrës ndërkohë mbërritën dhe agjentë të drejtorisë së përgjithshme të doganës. Këta të fundit bashkë me policinë pohetojnë mbi rrugën që kanë ndjekur automjeti. Ndërkohë policia e qytetit bregdetar ende nuk ka njoftuar zyrtarisht mbi sekuestrimin e parave, ndonse sqaron se kanë nisur hetimet për identifikimin e personave të përfshirë. Te inte nishte e kreu i PD-s Lulzim Basha i që akuzoi Tauland Ballën gjatë seancës parlamentare se do t'i mbërrinë 1.5 milion euro të drogës të fshehura në një Toyota Yaris. Shikoni si zgërdhien. Ata që zgërdhien më shumë, njëri prej atyre që zgërdhiet më shumë ka qenë në Gjermani para 3 ditësh. Bajni me të që u them. Dhe ka porositur një Toyota Yaris. Po ta kanë zbuluar Toyotën o zgërdhimtar bashkë me 1.5 milion euro të drogës brenda. Vazhdo qesh. Dhe shikosh se çfarë do tunden para undës shumë shpejt. Nuk dihet se në çfarë rrugë ka disponuar kreu opozitës këtë informacion dhe nëse bëhet fjalë për rastin e zbuluar këtë të diel në Durrës.